Mimrama miqtë Unheritage. Ky është Unheritage numër. Dhe në fakt kësaj radhe jam kthyer këtë dokumentacioni ose më mirë të themi ato fotografi të cilat në pjesën më të mirë të tyre kanë dhe shpjegimin për pikërisht njerëzit, personazhet, personalitetet, individët e famshëm dhe ato më pak të famshëm, të cilët, sidomos në qytetin tonë, sidomos në periudha të rëndësishme të shtetë formimit, të përpjekjeve të mëdha, jo vetëm për shtetin, por dhe institucionet e shtetit, edhe për momentet e jashtëzakonshme, sidomos të gjuhës, të viteve legjendare që fillojnë nga 1908 dhe përfundojnë deri me krijimin e shtetit shqiptar. Përbënin edhe faktet për mbi familjet, individet, të cilët ne nuk duhet i harrojmë. Nuk duhet i harrojmë për një efekt i cili me të vërtet në qoftë se nuk përmendet, në qoftë se historia nuk e merr në konsiderat, ul vlerat e një qyteti fantastik, madhështor, i cili në fakt në krahasim edhe me shumë qytete të tjerë të Shqipërisë, por njëkohësisht edhe me vetë shoqërinë shqiptare të asaj kohe, për ato vite që përmenda, jo vetëm kishit diferenca të mëdha në sasi dhe cilësi, njerëzore, ideore dhe ndërtimtari. Por jepte shembullin më të madh, më të jashtëzakonshëm të një qytetërimi i cili po kthente krah. Nga një qytetërim periferik oriental në një shoqëri e cila jepte sa mundej, përpiqej sa mundej, bënte edhe kompromise sa mundej për me një qëllim, të dilte sa më tepër në Perëndim. Të imitonte me sa mundte, edhe pse po dilnin nga një kohë hyqymetit dhe më vonë hyrjetit, nga një eksperiencë pashalleqesh dhe eksperiencë vilajetesh, me një aristokraci të ngritur në konceptin oriental, ose më mirë të themi otoman, pa dallim nëse ishin qytetar musliman ose katolik ose ortodoks. Në fakt ishte një qytet i cili kishte bërë përpjekjet më të mëdha, sidomos me pashallëkun e shkëlqyer fantastik, por edhe me përpjekjet e jashtëzakonshme për pavarësi, për qëllim mirë në krijimin e një territori i cili do të mund të quhesh pastaj territor shqiptar. Unë pikërisht këto fotografi të cilat në arkivin e Muzeut Shkodër kanë edhe shpjegimet e tyre, kanë ardhur me shpjegimet e tyre nga ata që kanë qenë përpara punonjës fantastik të atij muzeu. Kam edhe mundësinë për t'ju paraqitur ju për pikërisht këto emra. Disa emra janë të rëndësishëm sepse njihen edhe në kohën e sotme, janë përmendur, por janë disa emra të tjerë të cilët kanë bërë pjesë në këto veprimtari dhe në këto institucione, si me të huajt, si pa të huajt, por që ndërtonin shtetin shqiptar, që duhen përmendur, që nuk duhen harruar, janë mbi emra qytetarë shkodran, të cilat shpesh herë harrohen, nuk kujtohen. Dhe ne kemi një zakon të keq, ne tentojmë gjithmonë të humbim, të neglizhojmë, ta nxjerrim në periferi kujtesën kolektive tonën. Shpeshherë e bëjmë një mënyrë krejtësisht instiktive atë që unë e konsideroj shitje mend me dikurshme e lavdishme, por shkojmë duke e zvogluar këtë të dikurshme, duke harruar emra qytetarës të rëndësishëm të Shkodrës. Po e filloj me një fotografi e cila është e vitit 1908. është një fotografi e vitit 1908 e
cila ka në përbërjen e saj individët që do ta përfaqësonin Shkodrën në manastir. Miq të Hanë Heritage, ne sot i marrim lehtë gjërat. E dini se çfarë do të thotë përpjekja gjigande e këtyne burrave për të bërë një kongres dhe njëkohësisht për të folur, për ta shkruajtur, për ta lapidarizuar, paraqitur para botës gjuhën shqipe. Më vjen keq ta them këtë, po sot ne nuk bëjmë vepra të tilla. Pavarësisht se këto burra që do lexojun që janë të identifikuar, sepse janë një 5-6 vjet që nuk janë të identifikuar, do të vjen jashtëzakonisht keq. Kanë përfaqësuar Shkodrën në kongresin e manastirit. Mungojnë edhe dy klerik të famshëm, siç është i madhi Fishta dhe i madhi Mjeda, por këtu janë mbledhur njerëzit që i përkitnin një farë mënyre sërës aristokratike dhe borgjeze të qytetit, në laicizëm, po themi. Dhe po e filloj të lexoj emrat. Ju ndërkohë shihni fotografinë, bileanë dhe emrat, unë i kam bashkangjitur dikur, kam prodhuar edhe skutarenin, i kam bërë nder dhe njerëzve që kanë identifikuar pikërisht personat atje. Janë shumë të ri, është 1908, jemi në kohën e yrjetit. Dhe në qendër tyre është edhe Esat Pasha. Pse Esat Pasha? Normalisht Esat Pasha ishte një përfaqësues bile i Turqisë në atë kohë. Duhet kujtojmë që ishte një shqiptar, arrivist i jashtëzakonshëm, më vonë të akuzohet për shumë tradhtira dhe veprime të cilat kishin bënë me atë ambicien e shfrenuar të tij për të pasur një përqendrim mbreti i spakut i zonës Shqipërisë mesme. Por ai ishte në qendër. Kush janë pikërisht ato përfaqësues të qytetit dhe të Shkodrës që do të shkojnë në manastir? Po i filloj me një lloj radhe e cila nuk respekton shumë vendosjen e tyre, por emrat. Dhe kjo është e rëndësishme. I kam shkruar këtu sepse po t'i lexoj në kompjuter, kam frikë se do ngatrohem. Disa emra nuk janë edhe mirë të janë të vendosur edhe me pikë pyetje sepse nuk janë identifikuar, por disa janë krejtësisht të identifikueshëm. Dhe filloj me Filip Çoba, Pjetër Daragjati, Riza Bek Kopliku, Shaqir Bushati me pikpytje për emrin, Gjelosh Gjeka, i famshmi Muharrem Gjylbegu, më vonë kryetar i beledies edhe i perlimtares Shkodrës, ose bashkisë parë moderne, jo në Shkodrë, po në Shqipëri. Maji dhe qershori deri në gusht vitit 1913 kanë bërë që në trevat shqiptare të bëhet e para bashki moderne sipas modelit perëndimor në pikërisht ato treva, dhe ajo është në Shkodër. Muharrem Gjylbegu është kryetari i parë i kësaj bashkie. I famshmi patriot, artizan fantastik Noc Pistulli, Ali Efendi Dërhemi, Ismail Xhabia, Muharrem Kazazi, Beqir Neziri, Luiq Pjetër Gurakuqi, Luiq Gurakuqi, 1908, Esat Pasha, në qendër, Hasan Bekteshi dhe Malik Bekteshi, Elez Kazazi. Janë edhe 5 burra të tjerë, në mos gabojmë jo 5, po 6 burra të tjerë, të cilët nuk janë identifikuar. Normalisht janë qytetarë të nderuar të Shkodrës, janë burra të cilët morën përsipër dhe ishte dërgata, po themi, në manastirë më e madhe, po të shtojmë edhe klerikët e famshëm, katolikë, njerës të jashtëzakonshëm të dijes dhe të zhvillimit, që dhanë atë që dhanë në pikërisht kongresin e jashtëzakonshëm të manastirit.
duke përmbyllur, mund të them që detyra ime është t'i bëj nder, t'i përmend edhe këto emra. Shpeshherë i harrojnë, ka disa botime që kolegë, njerëz shumë më ditur se sa unë edhe më përpara i kam përmend, por i gjeni me vështirësi në librat e shkollës. Fëmijët e sotëm, por një pjesë e madhe e shoqërisë nuk e dinë se kush janë këto burra. Kjo fotografi është vrastare për sa i përket të vërtetës. Më vjen keq që nuk janë të identifikuar emrat e tjerë, nuk janë të identifikuar si persona, por fotografia është shumë e qartë. Dhe këta janë personat që na kanë përfaqësuar në Kongresin e Manastirit 1908. Kalojmë ke një dokument tjetër. E kam zirë dhe herë tjera dhe e kam botuar. Ky është një moment shumë interesant i vitit 1913, është guvernatori Phillips, koloneli dhe më vonë generali Phillips, është edhe sër, pikrisht e Vida Paget, ose saati inglizit i thonë Shkodrës, Kula, e cila në këto momente nuk është e shkatruar, nuk është e shkatruar as nga lufta, për sidomos nga komunizmi. Në vitin 1926, këto dy portat të jashtëzakonshme që i bjen, po ti shifësh mirë diku ku ke turizmi, ke hoteli Rozafa, kanë zënë një pjesë të madhe të rrugës e cila u hap, janë rrëzuar hyrja fantastike e një shatoje e cila ishte gjysëm british dhe gjysëm orientale. Dhe guvernatori Phillips pikërisht e kishte kthyer në godinën e guvernatoriatit. Në fakt, kjo shato ose pronësia e aty që ne i themi Lord Paget, po në fakt është i biri Lordit, është majori Paget, një nga personat më të rëndësishëm në pavarësimin edhe rritjen e Shqipërisë në syt, sidomos britanikëve dhe të botës, bashkë me Durhamin, famshëm. A ishte sigurisht një agent i cili kishte vepruar edhe në perandorinë osmane, otomane, edhe në shërbim tyre, ishte paguar për tyre, por njëkohësisht ishte edhe në shërbim të madhërisë saj, ose mbretërisë së bashkuar. Ishte një person i cili ishte një kalorës, i cili njifte shumë mirë zakonet, kishte shtëpi të vetën, ka shërbyer kjo shtëpi edhe për shumë vite si konsulat britanike në Shkodër. Ishte ndërtimi i përveçëm që për fat keq si komunizmi, po edhe ne nuk e ruajmë. U ruajt si muze, dhe do ishte mirë të ruash sërish si muze, e prishën, si që thash, në 26-ën për të hapur rrugën, dhe sot nuk ka rëndësinë e duhur duke u rrethuar me gjithfarë mrekullinash anash, duke qenë e vetmja përfaqësuese e ndërtimi britanik e kombinuar edhe me pjesën orientale. Pse kam xhir guvernatorin Phillips? E kam xhir guvernatorin Phillips se Shkoda ishte i vetmi rajon, i vetmi qytet në vitet e rrezikshme 1913 që kishte guvernatoriat. Guvernatoriati ishte pjesa e parë e provuar në Evropë e forcave ndërkombëtare. Ishin 5 fuqitë mëdha, të cilat normalisht komandonin qytetin, dhe qyteti ishte ndarë në 5 rajone, në të fillimet se pastaj humbën rëndësinë e tyre. Dhe ky guvernatoriat rezistoi deri nga 1914 afër 15, sepse pas taj filloj lufta dhe normalisht Shkodrën e morën Austro-Hungarezit. Guvernatori Phillips, i cili u këthyë e njëherë në vitin 1918, ka qenë mbrojtës i jasë zakonshëm i pavarësisë teritoriale, jo vetëm të Shkodrës, po dhe të Shqipërisë. Me propozimin tonë, si guvernatorin Phillips dhe Sir Barnin, i cili për isbarkimin e shqirimin e Shkodrës nga Malazezet, njëkosisht edhe nga Turqit, Bashkia e Shkodrës i ka nderuar me propozimin e Muzeut Shkodrës, i ka nderuar me qytetarën deri. Ka bërë jasë zakonisht mirë, ajo bashkia e vikoma nuk ju kanë shkuar kjo nderim jasë zakonisht të këtyre burrave që kanë filluar ngritjen e institucioneve të para, normale, perendimore,
në bashkinë e Shkodrës edhe sidomos në atë që konsiderohet zotri I guvernatoriatit të Shkodrës. Por koloneli Phillips dhe më vonë generali Phillips, I cili është këtu në rolin e guvernatorit në vitin 1913, është ai që ka filluar realisht ndërtimin e institucioneve perëndimore në qytetin e Shkodrës. Kur asnjë qytet tjetër dhe asnjë krajin tjetër në Shqipëri nuk e kishte me të tilla vula, firma dhe forma që me të vërtet ky guvernatoriat kishte krijuar në rajonin e Shkodrës e sidomos në qytetin e Shkodrës. Nder edhe të tillë njerëzve të cilët në fund fundit edhe me të këqijat e kohës, edhe me lënien e territoreve të shumë të shqiptare jashtë, në fund fundit bënd të mundur së paku këto kilometra katrore që Shqipëria realizoi bas korrikut, po duke filluar nga 22 marsi 1913 dhe që janë edhe sot e kësaj dite. Fati më vonë, ma shumë e shumë vite, sot që po nga këto shtete, hiq disa as në këtë kohë rusët nuk ishin në një gjëtë madhe ndorë, natyrisht ishin britanikët, francezët, italianët, sidomos austriakët, gjermanët, që rujtën teritorin 28.000 km2, po thuj e I është si I vitit 1913. Unë nuk e kam fjallën për këtë histori, e kam fjallën për ngritjen institucioneve. Guvernatoriati, për një periudhë kohë, më vonë guvernatoriati tjetër dhe austriakët, kanë bërë që Shkodra të ishte një shekull për para çdo lloj qyteti tjetër në Shqipëri, sidomos në formën e administrimit dhe sidomos në mënyrën e komunikimit të letrave zyrtare dhe administrative në ndryshim nga e dikurshmja orientale, otomane, ose po themi e vilajetit të Shkodrës. Kalojmë të një fotografi tjetër. Kjo është shumë interesante, është një fotografi e cila tregon punojësit e bashkisë të Shkodrës në kohën e pushtimit austriak. Jemi në luftën e parë botërore edhe një territor I gjerë I trebave shqiptare, po sidomos Shkodra ishte qendra. Ishte ndërtuar në saj të austriakëve, Austro-Hungarisë dhe bashkinë e saj. Normalisht bashkia është e gjitha me shqiptarë, por nën kontrollin e jashtëzakonshëm, sidomos të general Trollmann. I ashpër me shumë vese të shoqërisë edhe shkodrane të asaj kohe, të debelizmit, të mashtrimit, rrenave, të firmave fiktive, të korrupsionit të jashtëzakonshëm që ishte trashëguar dhe që vazhdonte të punonte edhe në administrimin e austriakëve, gjë e papranueshme për kohën edhe sidomos për korps armatën austriake të asaj kohe. Austriakët e kishin seriozisht, kishin interesat e tyre, por në ndërtimin e institucioneve, sidomos në Shkodër, e kishin seriozisht. Ne duhet I falenderojmë për pjekjet e jashtëzakonshme të tyre, jo vetëm për krijimin e territorit shqiptar, mbrojtjen e tyre nga slavët, dhe sidomos nga komshit e asaj kohe që ishin të egërsuar, donin gjithë tokat të tyre, sërbëve, në përgjithësi dhe malazezve. Por në përgjithësi për konceptin që kishin për të ngritur, për të mbrojtur shqiptarët. Këtu kemi të bëjmë me bashkin, me nëmpunësit e Shkodrës të viteve 1916-1917, që janë të shpjeguar posja e fotografi e manastirit, me emra dhe mjemre me aqë sa kanë mundur të identifikojmë. Është një bashki e viteve 1916 me regula dhe me kontrolin normalisht e korps armatës edhe njëkosisht generali Trollmann, I cili ishte komandanti I këtyre forcave, sigurisht pushtuse, por që ishte një lufte parë botërore dhe ata në Shkodër po mundoheshin të boshin atë që konsiderohet administratë civile nën komandën e ushtarakve, e cila me të mirat e me të këqijat e saj formonte, ishte shtetëformuese. Tentonte të vendoste rregullat, e sidomos të largonte atë trashëgimni e cila ishte e gjitha e korruptuar dhe e gjitha
pamësuar mirë, domethënë me e përbërë me KPI me njerëz që zyren e kishin personale, nuk mund ta kishin zyrë shtetit. Ne gati gati e kemi edhe sot tekse ditë ashtu, kemi kthyer por në ato hapa, kemi shkuar edhe 100 vjet më përpara dhe vazhdojmë ta kemi atë sëmundje. Por austriakët ishin tepër rigoroz në këtë drejtim edhe patjetër që duhen nderu për spakut për ato leksione që jepnin në drejtimin e një administrate civile, njëkohësisht edhe një administrate gjyqi, arsimi, gjandarmarie, e cila duhet të funksiononte, duhet të kishte rendin, duhet të kishte vurat e firmat e duhura dhe njëkohësisht seriozitetin dhe sinqeritetin në punë. Kush ishin personat? Ju të shikoni fotografinë, edhe këtu janë identifikuar personat që ishin në atë kohë në atë bashkë. Fillojmë me kryetarin e bashkisë që ishte Musa Juka, Tahir Dizdari, Tut Koçobashi, Kel Ujka, Ndreg Vogli, Cuf Sela, Daniel Gjorgji, Jonush Buliqi, Ali Ulqini, e dyshushme Basri Qallimi, nëse e kanë përcaktu mirë emrin e mi emrin, po unë po lexoj atë që a shkruajtur aty. Serafin Mazreku, Nok Qumli, e dyshushme, unë po lexoj çfarë është shkruajtur atje. Xhemal Muhamet Bushati, Fahri Rashidi, e dyshushme për emrin ose mbi emrin. Normalisht nën kryetari i bashkisë që ishte Luigi Gurakuqi, Pashko Haxhia, Vaso Pejovic, është e dyshushme, Halil Kraja, Tahir Mandia, Kel Qolaku, Eles Sokoli, Malish Bekteshi, Pieter Kakariqi i famshëm, Zef Mushkalla, Kol Krajni, Sehit Bilali, Shaqir Gjulbegu dhe Gjon Qoba. Si që shikoni, ka në bashkin, si punonjës, në bashkin e Shkodrës të vitit 1916 dhe disi në 1917, emra qytetarë Shkodran, mbi emra të rëndësishëm, ishte koha që austriakët, por dhe qyteti i Shkodrës, në një farë mënyre, kishin bërë një pakt. Diesh në atë kohë se Austria, ose Austro-Hungaria, ishte mbrojtëse e madhe e Shqipërisë. Dieshin veprimet që kishte bërë 1912-13, por dhe më përpara. Në këtë rast, ishte shumë e qartë që do të bashkunoheshin dhe shumë prej qytetarëve Shkodranë mbi emrave të mëdhtë të Shkodrës, nuk është se nuk e përkrahen. Unë pastaj kam faktet nga më të jashtëzakonshme që duan të tregojnë edhe shumë mosmarrveshje që ekzistuan edhe në raportin e administrimit qytetar në Shkodër. Austriakët me të vërtet, ose Gjenerali Troma me të vërtet, që donin rregullin edhe donin disiplinën edhe ishin rigoroz, por nuk kuptonin dot disa zakone dhe disa raporte që qytetaria shkodrane, sidomos qytetarët e famshëm shkodranë, si musliman, si katolik, si ortodox, kishin edhe me veten e tyre. Gjenerali Trollman shpesher nuk i kuptonte. Kujtonte se e gjithë kjo histori e madhe, po sidomos në vazhdim e një qyteti i cili kishte qytetërim, ishte urban, por oriental, kuptohet që po me si po dilte në perëndim, mund të i rregullonte punët me një urdhër ushtarak. Edhe këtu ishte një nga gabimet më të mëdha të gjeneralit Trollman. Ai shpeshherë është përplasur edhe me qytetarët shkodranë për një agresivitet edhe për një sjellje nganjëherë tepër të acartë në raport me to. Por në shumë raste ai kishte edhe të drejtë. Në ato kohë rregulluan disa rrugë, vendosën spitalet, u rregullu në punësia civile, u sistemuan shkollat, por nga herë u bëdhe acarim përsa i përket tregtarve, marrëdhënieve në raport me to, u acaruan shumë raportet me biznesin, austriakët kërkonin rregulla mrena ditës, ndërkohë që e gjithë situata kishte sheku që funksionon të ndryshe. Me një fjalë, ishte një kohë shumë e vështirë, me faje të dy anshme, por ajo që mund të themun, dhe që qëndronë është, në një anë austriakët tentonin të rregullonin, por në fund fundit ishin pushtues raportet administrative,
Në anën tjetër nuk po kuptonin që për të rregulluar këto raporte duan jo vetëm njerëz të ri, por edhe mentaliteti të reja. Mentaliteti nuk mund të ndryshohet brenda ditës, është e vështirë as më nda muajve. Ana tjetër, kontrapartia tjetër ishte se njëshin njerëzit jashtëzakonisht të qartë në Shkodër dhe njerëz të ditur dhe të famshëm, por njëkohësisht familje shumë të mira si kundër ishin ato që lexova. Mungojnë këtu edhe një 2-3 emra të tjerë, nuk janë të identifikuar. Seriozisht ishin njerëz që do shkonin perëndimin, që respektonin administratën, por respektonin në një farë mënyrë edhe trashëgiminë e cila nuk mund të largohet, trashëgiminë në administratë, cila nuk mund të largohet me ndonjë natë edhe me urdhër shumë e vështirë. Ata respektonin edhe qytetarët shkodranë dhe kur e kishin gabim. Ishin zemërmëdhej, ishin dhe tolerantë. Dhe kjo interpretohet shpeshherë nga Trollmani si bashkëekzistencë midis të keqes edhe të mirës. Ishin vite të jashtëzakonshme. Ne shpeshherë do t'i kujtojmë këto për të bërë referencat e dikurshme dhe me të sotme. Ndërtimi i administratave dhe veprimi me ligjin, në raport edhe me urdhrin, por në raport edhe me atë që konsiderohet urbanitet dhe qytetërim, shumë i vështirë. Po Shkodra i ka sistemet e referimit, mund të referohet, ndoshta në një pjesë tjetër e Shqipërisë dhe nuk i ka. Shkodra po. Unë kam frikë se në kohën e sotme nuk referohen. Nuk e kuptojnë. Kam frikë se kujtojnë se sa herë vinë pushtet dikush, se sa herë vendoset një kryetar bashkije, aty fillon edhe bashkije. Nuk e kuptojnë që ka pas uniforma dikur, ka pas firmat dikurshme, ka pas veprimet dikurshme të cilat duhet të kenë sistem referimi në kohën e sotme. Si e kanë zgjidhur këto, çfarë kanë bërë? Çfarë gabimesh edhe fajesh kanë bërë dhe si i kanë drequr ato? Nuk mund të përshtatesh në kohën e sotme sikur ka fillu, është zakoni joni. Si e kanë luftu personalen në përzyra, si e kanë luftu korrupsionin? Se ka veprime, ka dokumenta. Çfarë kanë bërë përsa i përket arritjeve, investimeve, kontrolleve, gjyqjeve, që të gjitha kanë ndodhur. Kush kanë qenë këto emra? Kush është trashëgiminia me emra? Çfarë përpjekjesh kanë bërë? Në shumë raste nuk i bëjmë. Detyra ime është t'ia përmend, s'paku duke dëgjuar emrat, po dhe veprimet. Kalojmë ke një fotografi tjetër. Janë shumë interesante dhe këtë do të detyrohem ta zmalloj për të lexuar. Po janë rrogat e personelit të bashkisë. 500 franga arë, Musa Juka, kryetar bashkie. 320, Luigi Gurakuqi. Kopliku, 225. Bilali, 225. Bushati, 128. 111. Krajni, Kol Krajni, 111. 74. Kemi të bëjmë me paga që po t'i bësh change-in sot. Realisht duhet jemi të qartë që sigurisht kalojnë shumë pagesën që mund marrë një kryetar bashkisë. Por austriakët kishin një parim, paguanin mirë. Vlerësohesh monedha, por këta paguanin me monedhën më të fortë dhe më të mirë. Donin që punonjësit e bashkisë të kishin një rrogë të mirë. Mua më del llogaria që kryetari bashkisë i asaj kohe merr më tepër se sa 5000 euro kohës sotme. Bile më tepër shumë, po i themi 5000 euro. Por kishte diçka. Në qoftë se kapeshe, në faj dhe në gabim, e psoje. Le t'ishe sa të dush kryetar bashkije, le t'ishe sa të dush i zgjedhur i popullit, dy prej tyre janë të zgjedhur, me ato zgjedhje famshme të asaj kohe që s'kishin rëndësi, sepse ishin pushtim vendosës i njerëzit, por një lloj zgjedhje e vogël, sidomos si këshill bëhesh. Paguheshin mirë edhe pse të varfër, paguheshin mirë edhe pse ishin në pushtim, me arsyen për ta bërë punën mirë. S'kishin filluar letrat akoma, ishin shkrueshin një pjesë e madhe me dorë. Nuk kemi sot anën digjitale. Por mbanin përgjegjësi.
marrin përgjegjësi edhe të madhe dhe mund disponojnë edhe letra të gjyqjeve nga më të ndryshmet që janë bërë edhe për faje. Ose acarimet që kishte kur kapte kontrolli i famshëm i korps armatës ose po themi kontrollet që kishte që kishin austriakët dhe generali Trollmann për mik të lloj bashkie. Po mos harrojmë se ajo bashki ka bërë edhe investimet e veta, ka bërë ndriçimin e qytetit, ka bërë disa sheshe. Ka ndërtuar disa institucione të cilat vazhdojnë edhe sot në kohën e pushtimit austriak. Ne duhet ta pranojmë. Janë vendosur disa shkolla të cilat kanë pas trashëgimi edhe më vonë. Janë marrë në konsiderat disa tjera, shtrëgulluar një farë mënyrë sistemi urban, një qarkullimit. U mbollën disa pemë, u krijuan disa lulishte. U shtruar edhe Degovil. Janë bërë disa gjëra të cilat shtrëgulluar rruga, janë rrugullu pontilet. U krijuan një lloj sistemi urban i cili komandohet nga bashkia. Mbledheshin taksa. Ishin veshja e qytetarëve, e shkollarëve, emërimi i drejtorëve, gjandarmeria. Tashti, zjarfikset. Po, gjithin sistemet. Gjithë sistemet cilat dikurshme nuk ishin ekzistu fare. Nuk ekzistonin. Kontrollimi teritorial, numrimi i... Austriakët kanë tentuar, unë do bëj një emision tjetër, për mbërë numërimin e parë, censusin e parë, real, jo këshu. Censusin kanë bërë edhe vilajetin, 1896, pra austriakët ishin fantastik në të loj drejtimi. Pra respekt edhe kësaj loj bashkije me këtë loj forme. Duke ka luke tjetra, më duhet të zmadhoj edhe këtë syze nuk janë, kam zjerë edhe pagat e 1920-ës. 1920 është për të respektu, sepse është bashkia e parë e shtetit shqiptarë, jemi mas kongresit të Lushnjës. Është guvernatoriati i famshëm, ne kemi kalu nga guvernatoriati në guvernatoriat, dhe sa vjen edhe guvernatoriati Ahmet Zogut. 1920 është rrezikshme, prapi kemi fqinjit agresiv, është lufta e Koplikut, por ama kemi edhe bashkinë e Shkodrës fantastike, e cila i bënte ballë me një si të temi dhe që jemi një pathos të jasë zakonshme të gjitha saj loj nërhyrje. Dhe unë kam gjerë edhe pagat e që për shikoni në ekran e bashki Shkodrës edhe kemi sërisht Musa Jukën kryetar bashkije. Ndroj syzet për ta ledzu sepse në display bjene një loj drita dhe nuk e ledzoj dot. 1193, ka luetur Qengji, frangu që luan, por i është bërë edhe një farë mënyre, i është bërë edhe Qengji edhe kemi të bëjmë prapë edhe në të rast kemi të bëjmë me një sasi impresionante, pagese, roge cila ekzistonte në atë kohë. 1193, nga të saj kohë, po t'i këtesh edhe me legët më vonë, por njëkosisht prap me frangat më vonë, t'a kalosh që e në gjithë kohë mas kohë e sa ka pas vlerë, sërisht i bjerë diku më tepër se sa 5.000-6.000 euro. Nuk jam nga ata që them që i pagu i pak punojësit e shtetit. Ja punojësit e shtetit duhen pagu shumë. Por njëkosisht duhen kontrolu dhe shumë për mos të lënë që t'abuzojnë shumë. Pra, është një parimi një ofër në botë, e ndjek gjithë botë. Nuk mund t'i pagush sa një kamarier në Berlin e Shtrasë dhe pastaj t'i kërkosh llogari për me majtë një qytet ose për me majtë një shtetë. 2.000 euro merë një kamarier një mirë në Gjermani. 1.500 një tjetër, 1.200 në Itali. Ka që merë edhe një minister kene. Dhe thoni ju ka që shteti jonë. Po qmimet i kemi një sësi në Gjermani. Nëse ky është diskurs tjetër. Eletë Sokoli është 929, Manë Hoti është 729, Gjemal Begu është 720, Jonuz Repisti 710, Qazim Dani 668, ka ndarë në klasa, klasa e parë, klasa e dytë, Selim Reqi, Ndrek Vogli 200, Kel Qoba 490, Lora Shiku 419, Filip Suma 447, Shuk Gurakuqi 432, Kol Gjugja
382. Zenelmandici 287. E nëse janë të ndara me klasa, unë lexova vetëm emrat e shukse rreqi 302. Nëse në përgjithësi kanë paga të mira sepse administrata edhe shteti shqiptar i parë, por edhe guvernatoriati i Zogut, po më vonë deri në 1924-shin mendonin të gjithë kryeministrat mendonin që ti paguonin mirë njerëzit, por raporti që kishin me punën, me rregullin, me disiplinën, me të vendosurin e një institucioni real që ishte edhe i ndershëm dhe sinqert, ishte punë e madhe, ishte punë e jashtëzakonshme e cila pastaj kërkonte vite që të rregullohesh. Por pagat e Bashkisë së Shkodrës janë ato që përmendet tash. Dhe change must change, po ju shpjegoj edhe një herë, për raport me kohën, kanë qenë jashtëzakonisht mira, jashtëzakonisht mira. Këtu kam një manifestim shkollor, i cili botohet në një prej gazetave, mas viteve 30. Ne kujtojmë se manifestimet shkollore kanë filluar të bëhen vetëm në kohën mas 1924, për semin e regjimin, edhe mund bëhen edhe sot. Jo, kemi trashëgimni, në Shkodër kemi trashëgimni fantastike edhe në vitet 30. Në kohët monarkisë, sidomos në kohët monarkisë. Manifestimet cilat tentonin, dhe këtu thuhet qartë, jemi në kohën e prefektit e Tem Toto dhe kryetarit bashkisë Zenil Prodani, të dy jo shkodranë për burrat të shkëlqyer që kanë vepruar në mënyrë të shkëlqyer në Shkodër, dhe një organizim i cili përmbledh një qytet të vogël 7000 vet, 8000 vet, edhe shikues edhe në zonën shkolle, në mënyrë të jashtëzakonshme me uniforma. Dhe kjo tregonte se qyteti i madh dhe njëkohësisht urban i asaj kohe po ishte me hapa, sidomos ajo lloj bashkie, me hapa të shkëlqyeshme. Ne këtë lloj manifestimi ju e jap me me firmë nuk e bëjmë sot. Ne nuk mund t'i mbledhim, e keni të shkruajtur këtu, 7000 njerëz që të bëjmë një manifestim të tillë kolosal. Ne kemi zënë vendet, nuk kemi fush. Edhe stadiumi nuk i xhen sot. Pra, ajo që dua të them unë është se kishte përpjekje edhe për masivitetin edhe për cilësinë, por njëkohësisht për argëtimin. Mblidhet që gjithë qyteti që ta shikonte një mrekulli të tillë argëtuese. Kalojmë ke një fotografi tjetër. Kjo është shumë e bukur. Këtu shohim kryetarin e bashkisë Zenir Prodani dhe një nga punonjësit e bibliotekës Shkodrës. Po kush është biblioteka e Shkodrës? As kërkush më tepër se sa vitet 30, 31, 32 deri në 38, nëse nuk gabojmë, nëna është ish Milet Baçeja në qendër të Shkodrës. E kishin kthyer në bibliotekë. Ishte qyteti dhe bashkia fantastike e Shkodrës që nuk e këtente në Mejhane, e këtente në bibliotekë. Kjo është një nga mrekullit e cila më bënd të jem krenar për qytetin tim të asaj kohë, qytetin e babaj tim, gjyshit tim, stërgjyshit tim më përpara. Nuk vendoste lokalet përpara bibliotekës. Sigurisht është një diçka e cila të bën që ti jesh krenar, por njëkohësisht të bën që të reflektosh. Dhe nga dhënat që kam pastaj duke shfrytzuar dhe arkivin e Shkodrës, që shumë njerëz shkonin ti referohesin asaj biblioteke. Edhe sot kemi një bibliotekë dhe kemi njerëz shumë të mirë që e drejtojnë atë bibliotekë vite mas vite, duke filluar që nga regjimi komunist, duke ardhur në ditët e sotme.
pile regjimi komuniste ka ndërtuar atë, nuk kemi ndërtuar akoma në një kaq shumë të madhe si bibliotekë ose si anë pa themi kulturore. Por në kohën e Bashkisë së Shkodrës, në kohën e monarkisë, qendra e Shkodrës kishte bibliotekën edhe kishte një nga vendet kult të saj, siç ishte Milet Baçeja. Kalojmë ke fotografi tjetër. Këtu kemi ekipin e futbolit të shoqërisë Bashkimi. Po pra. Ishte edhe shoqëria Bashkimi 1933. Me kujdes të madh ato që kanë qenë përpara me në muze, burra po përsërisë edhe herë të mrekullueshëm. Kanë shkruar edhe diçiturën sipër. Nga e majta, dhe ju do të keni fotografin, është Galip Juka, Kim Bushati, Ernest Alepiani, Gjilosh Gjeka, Pjetër Gjoka, Qazim Dervishi, Muhammed Alili, Asim Golemi, Luigi Radoja, John Kiri, Muzaffer Pipa, Hil Staka dhe Luis Shala. Luis Shala i famshëm i sportit shkodran, por këtu ke disa emra të famshëm shit sportit, por njëkohësisht edhe politikës, edhe letërsisë, edhe filozofisë. Ekipi i futbollit të shoqërisë Bashkimi. Pse Enzora? Enzora për tregu që Shkodra në një farë mënyrë në atë kohë ishte jo vetëm leadership që blet të taksa më tepër se të tjerët. Po ishte se shfaqte kulturalisht Bashkia e Shkodrës me këto lloj organizimi se të gjitha ishin në një farë kohë, por edhe periudhe të caktuar stimuj që i takonin iniciativave të Bashkisë Shkodrës, leve që jepte ajo dhe kontrolet që kishte ajo për mi një aktivitet të tillë, sportivo kulturor. Kishte kulmin e saj. Nuk ka kulmin e rënjes në për kategorira që bëhet sot. Në vitin 2019, 2018, 2017, si në futbolën dhe sportet tjera. Kujdesej, zbaton të ligje, sakton të individ të shkëlqyer dhe njëkohësisht i jep të drejtim punëve me një profesionalizëm i cili është për të pasur zili sot. Dhe kjo është shoqëria Bashkimi, nuk është vllaznia. Shumë prej këtyre njerëzve janë korifej të veprimit sportiv më vonë kudo, edhe ke vllaznia edhe kudo, po dhe korifej janë qytetarë të Shkodrës, fantastik të Shkodrës. Edhe uniformat i kanë më të mira, imagjino kur flasim, 1933. Nuk po flasë më se pas e duhet të kaloj edhe në dalë pak nga historia dhe nga faktet. Kalojmë këni tjetër. Këtu kam dashur të nxjerr fotografitë e rivarimit ose marrjes së estrave të dy fantastikëve, si më thonë. Njerëz që kanë dalë nga një gazetar dhe një patriot, Moço Qulli dhe Çeçistopulli. Gjithmonë ka qenë historia e fjalimit të famshëm të Enver Hoxhës edhe pastaj që ishte Zener Prodani në gjithë tjerë dhe ende vetën. Enver Hoxha me të vërtetë që ka marrë atë fjalimin, por nuk duket në asnjë prej fotografive. Unë kam 10 fotografi e kam pretenduar që t'jap 2 fotografi. Duken vetëm nderi që i ka bër shteti i asaj kohe, Bashkia e Shkodrës e asaj kohe, kryetari i Bashkisë Shkodrës e asaj kohe dhe njerëzit e mëdhenj të Shkodrës e asaj kohe. Pikërisht estrave të gazetarit fantastik Muço Qulli dhe patriotit Trimit Çeçistopulli. Këtë fotografi shikoni më të gjatin aty edhe oficer, por dhe Zener Prodani dhe Gjirokastrit patriot që e shoqërojnë, por nuk shikohet shoku Enver. Shoku Enver kush e di ku ka qenë në ato momente. Në fotografi këtu
janë njerëzit që kanë pozu për para se ta qojnë për ta nëzjerë jashtë. Edhe unë kam disa emra të tyre. Ky është një pozicion, se në pozicion tjerë janë edhe njerëz tjerë, Shkel Tirana. Janë Simon Kodheli, është Vangjel Karajani, Zener Prodani që është kryetari i bashkisë, Mohamed Hoxha, Shemso Hajri, Thoma Papapano. Është i famshmi Gjush Sheldia, një nga njerëzit më të mrekullueshëm që i ka pasur edhe muzeu bashkëpunëtor dikurshëm, por një nga mësuesit i cili ka tentuar dhe ka bërë gjatë gjithë jetës tij jo guidat, jo vetëm guidat të Shkodrës për monumente dhe për trashëgimi, por dhe studime nga më të mirat e mundshme të cilat ne i kemi trashëgimi sot. Faik Lopçi, pastaj është edhe një Jefto Shtirë, unë nuk e lexoj mirë se si është mbi emri. I nxora për të tregu që aty shifni bandën, shifni këto njerëz, për të tregu që diktatura e bënte këtë. Ja jepte këto vlera e diktaturës, se kështu funksionon. Por ne duhet të japim vlera njerëzve të cilët e kanë bërë të mundur. Dhe janë fotografi edhe të tjera, unë përnëzirë vetëm dy fotografi. Po janë dhe fotografi të tjera, që i kanë dhënë respektin pikërisht këti akti. Pikërisht këti akti, dhe janë priftri të nderuar, më vonë, mbase kanë bërë në një gabim edhe në bashkëpunim me nazistët, po që i kanë bajtur fjalime fantastike, fantastike për këto dy patriotë të jashtëzakonshëm. Pa tjetër fjalime fantastike, ku e ku me fjalimin patetik të Enver Hoxhës. Ku e ku, sepse ndjenin pikërisht atë që është patriotizmi, nacionalizmi i vërtet shqiptar, i pastër shqiptar. Fotografia e fundit si diskursi imi, i nxora sepse ka edhe shumë e shumë për të diskutuar, për qëllimin e vetëm, jo vetëm të kujtesës, po njëkohësisht, të krijimit të krenarisë sotme, jo mbetjes vetëm në krenarinë e dikurshme, të krijimit hapave modern, të sotëm, të veprave, si patriotike, po njëkohësisht urbane, qytetare, të sotëm, guximit për të anërru për Shkodrën, guximit të jashtëzakonshëm për të qenë gjithmonë si dikur, për noshta për të nxitur akoma më tepër veten, për të qenë në ballë gjithë qyteteve të tjera. Sot nuk jemi ashtu. Është e vërtetë nuk jemi. Por Shkodra gjithmonë përsërit veten. Në nëmë jam i binën që edhe në këtë që e jo ta përsëris vetë.